Bete, ba sekretari, isha i natë e mjërë. Ore, këtu koha të regon kush është edhe më i përfajtësusi, më popullori, kush kombinon më shumë me tjetë, koha të regon... Pra, për fillesa nuk ka hierarki, është një lista hapur, lista hapur e relativizon çështjen e leadershipit. Pse? Për shkak se ajo i barazon tek lista dhe se cili për tyre për mes kontributit të vetë, në bashkësinë e të gjithë kontributeve, është identifikueshëm si identifikueshëm. Megjithatë, këtu ka një, ne nuk mund të shmangim problematikat që mund të lindin në këtë rast. Së pari, ta zëm në Tiranë do mund të ketë propozime për 50-60, por ka një numër të kufizuar kandidatësh. Për Tiranën dhe për qasjet e tjera. Po ka një numër kufizuar, janë 30 vetë. Po kufizosh. Po pra në 30 vetë, për në ke 70 veta që të kërkoj të futën në lista, duhet një shef aty që t'i ndaj këtë historitë, po një kryetar, ose një grup, një kryesi, një dikur që të ketë vendimarit. Kjo se gjithmonë kanë vuajtur problemin e shefit që ndanë të pozicionet dhe listat. E para kur ju jini të bashkuar, po të pavaru nga gjithë të tjerët. Por interesat mund ju bëjnë që të kombinoni mundësit. E atëherë ju do dili prej kësaj që po thoni sonte, dhe do këtheni të